për shkak të historisë, por që ka shumë televizion këtu, ju kisha lutur të gjithë me sprit poshtë, atje do radhimi me ty për ballë flamurve, edhe pastaj kthehemi këtu për të vazhduar me program. Ju jam mirënjohës aty në shtetin e Maltës. Kyu Nasim Haradini. Po që s'ka me dërëm që shi, pa më dhije që t'a shu. Mora fjale, mora varkune, mora qarkune, me i furkan. Me i furkan, ka që leqen darit, dikën do. Dikën do, ja dhe mja sharit, dikën do. Tash sa vjet se shepre kazin dhe reqakun, tash sa vjet. Tash sa vjet se shedre nicen, tash sa vjet. Tash sa vjet dhe mikrovicen, tash sa vjet. Të qoa dhe po thonë lullet të tërënda filat. Të qoa dhe po thonë këngët të tonë dhe të rimat. Të qoa dhe qo u shpejt mos rrit e bari thot na në lokja qo se mja ka fladit i balin e toka qo se ty. Mora fjall, mora fjall, mora varkun, mora qarkun, me i furkan. Zorë në si, a jemi. Me i furkan, bash leqen e tari të dikën e do. Ti kënë doja dhe mja sharit, ti kënë doja.